Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzon prokurorinë e posaçme se me mosveprimin e saj lejoi që Ergjys Agasi dhe Ermal Beqiri, dy drejtuesit e grupit kriminal të Akshit, të dilnin jashtë Shqipërisë dhe të blenin avion privat. Sipas Berishës, Agasi ka blerë në muajin prill të 2026 dy avion në Austri dhe më pas me Beqirin hapën kompaninë ajrore në Sloveni. Agasi e Beqiri do ta kishin të pamundur këtë aktivitet, sipas kryedemokratit Berisha, nëse s'pak do ta kishte nxjerrë urdhërin ndërkombëtar të arrestit. Ndërkohë, urdhër arresti në Shqipëri nga SPAK doli në dhjetor të 2025-s, por ende nuk kishte dalë urdhër arresti ndërkombëtar. E vërteta është se në muajin prill Agasi ka bler avion personal, dy avion personal në Austri. Me 24 prill ne denoncuam këtu se Agasi dhe Ermal Beqiri nuk janë në kërkim ndërkombëtar, ndërkohë që urdhër arresti për ta ishte i datës 25 dhjetor. Kryetari i opozitës akuzon Beqirin se ka përfituar mbi 200 milion euro nga parat e shqiptarëve nga skandali i Akshit. Agasi është i qetë, drejton të gjitha aktivitetet e tij, her nga Durrësi, her nga Surreli, her nga Manza. Beqiri ka përvetësuar të paktën 200 milion euro nga Akshi i lindave. Ndërkohë, në Kuvendin e Shqipërisë, nën kryetari i Komisionit të Sigurisë Klevis Balliu i bëri thirrje prokurorisë së posaçme që të shtrinë hetimet pasurore për çështjen e Akshit edhe te drejtuesit e tjerë të rëndësishëm të institucioneve shqiptare, pasi sipas tij janë inkriminuar nga dyshja Agasi Beqiri. Arrestimi në Francë i Ermal Beqirit është prova më domethënëse se SPAK nuk arriti të arrestonte as me BKH-n, as me policinë e shtetit. Nëse SPAK kërkon të provojë se është një institucion i pavarur, duhet të ndjek paran, duhet të zhvillojë hetime të plota pasurore si për Ramën, Belinda Ballukun, Olsi Ramën, Ermal Beqirin, Ergjys Agasin, Armand Frangun, Gentian Likajn, Geron Meçen, Mirlinda Karçanajn, Daniel Shimën, Hava Delibashit, Altin Janit, Elira Kokonës, Gjergji Taos, Igli Tafos, Kreshnik Tërnovës dhe Fiorenc Zgurës. Balliu tha se do e ndjek në gjykatën kushtetuese refuzimin e Partisë Socialiste për të ngritur komisionin hetimor për Akshin, pasi sipas tij SPAK ka konfirmuar zyrtarisht se komisioni hetimor parlamentar nuk interferon në punën e tyre.